Për herë të parë, që kur sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin griti grupin ndërkombëtar për të ndihmuar Ukrainën në prill të vitit 2022, Shtetet e Bashkuara po mirëpresin 50 shtetet pjesëmarrëse në takimin mujor të radhës pa buxhet dhe pa mundësinë për të dërguar municion dhe raketat që i duhen Ukrainës për t'u kundërpërgjigjur sulmit rus, ndërkohë që pritet që Kongresi të miratojë buxhetin dhe ndoshta më shumë fonde për luftën në Ukrainë. Shtetet e Bashkuara shpresojnë që aleatët do të vazhdojnë plotësojnë boshllëkun e krijuar, e nxis këtë grup që të shkojë një hap më tutje për t'i dhënë Ukrainës më shumë sisteme mbrojtëse toksore dhe raketa mbrojtëse që të shpëtojnë jetë, deklaroi sekretari ose në fjalimin e hapjes të mbajtur nga shtëpia ku po shërohet nga një ndërhyrje kirurgjikale në kancerin e prostatës. Deklarata e bërë me video ishte paraqitja parë publike e zotit Austin, i cili duke pak më i dobësuar sekretari Austin 70 vjeçar që ndroi në spital për 2 javë për shkak të komplikimeve pas operimit. Të martën në Bruxelles, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg joftoi për një kontratë të re të përbashkët me vlerë 1.2 miliard dollar për të bler 222.000 preda municioni 155 mm-shë. Ende nuk kemi në gjendje të ofrojmë aktualisht ndihmë sigurie, partnerët tonë do të vazhdojnë ta bëjnë këtë, u tha gazetarëve të anës zëdhënësja e Pentagonit Sabrina Sajn. Ndërkohë që vëmendja është përqendruar që nga tetori në konfliktin ndërmjet Izraelit dhe Hamasit, lufta e përgjithshme e Rusisë ndaj Ukrainës ka vazhduar. Mbi 110 miliard dollar ndihmë për Ukrainën dhe Izraelin mbeten bllokuara për shkak të mospajtimeve ndërmjet Kongresit dhe Shtëpisë së Bardhë rreth përparësive politike, përfshirë dhe sigurimin e kufirit ndërmjet Shteteve Bashkuara dhe Meksikën. Shtetet e Bashkuara i kanë dhënë Ukrainës 44.2 miliard dollar në formën ndihmës sigurisë që Rusia sulmoi Ukrainën në shkurt të vitit 22. Rreth 23.6 miliard dollar janë armatim që është tërhequr nga rezervat ekzistuese ushtarake dhe 19 miliard dollar janë realizuar në formë të kontratave afatgjata ushtarake për pajisje të cilët duan muaj për të porositur, dhe pse fondet janë shpenzuar, disa nga armët e plera me herët do të vazhdojnë të mërinë në Ukrainë. Më shumë se 1.7 miliard dollar është siguruar nga Departamenti Amerikan i Shtetit në formën e financimit ushtarak për vendet e huaja.